Ardhi pranverës, faleminderit shumë që jemi ne në këtë panel të ftuarish, pranvera nëse me distancë. Mirë se ju gjej. Faleminderit. Agoni na intrigoi me këtë, sepse kishte bërë disa postime, disa hulumtime për këtë mbase tregem, nuk po di si ta quajmë. Për ato që u nxit natyrisht nga kjo banore. Çka thonë hulumtimet? Është shumë interesant sepse unë kur e pash, unë kam pa në TikTok me thonë drejtën, deklaratën e konkurrentës në fjalë dhe për mua ka shumë shokuese, më do ke pak absurde, më një herë asociova me mitologji, se thjesht që nuk mund me qenë diçka e vërtetë. Edhe mas ne vish më bëj ke përshtypje se nuk kisha dëgjuar kur për këtë fenomen më përpara. Edhe filloj me folë me familjar si llaf, me tregu ç'është, e pa çka kishte thonë kjo dhe filloj me tregu jo poshtë ngjarje e filan, është ngjarje e filanës, edhe mas ne vish nuk më isha në asnjë mënyrë me konkretizu mendimet e mia mbi këtë çështje, sepse shkencarisht nuk ishte vërtetuar në asnjë mënyrë. Shkenca nuk ka asnjë deklarat që kjo ekziston. Pra s'ka fëmijë me krah. Të paktën me hulumtimet e mia që unë pa jo, asnjë hulumtim nuk thotë që mund me qenë mutacion gjenetik që i përngjan, pra besoj që ka me elaboruar shumë mi ginekologun ndërkohë, por që shkencarisht nuk është diçka që mund të më ekzistuar. Në anën tjetër, tepër shumë raste njerëzit tregojnë. Dhe filluan Instagram unë me postu për këtë çështje dhe ju betona që mi 40 njerëz që tregojnë ngjarje të vetat. Jo e kam pasur familjarë, jo kam pasur diçka të tillë. Pra në bazë asaj që kam dëgjuar, cila është shumë vështirë me besu, këta fëmijë lindin me disa apo them aftësi të veçanta, me disa veçori të veçanta, edhe ndodh që duhet mi pa veç nana. Krah në moment që shihen për një person tjetër, pra sipas dëgjimit. Për sa ditë, se më duket ka një afat kohor. Ishin versione të ndryshme. Për shembull 6 javë keni të drejtë me pa kështu diçka. Jo me sa, më thon raste që më ka thonë nuk bën kur me pa kërkush tjetër përveç nanës, sepse to janë dhunti të veçanta, që kishte edhe një farë prapavije fetare, po informacionet e shkruame janë tepër të rralla dhe të kufizume. Që kjo këtë vesh me dëgjuar. Po, por a ka ndonjë rast kur një person i tillë ka arritur pikurinë madhore? Një foshnjë e tillë. Desin zakonisht shumë herë. Të paktën me çka kemi dëgjuar, prapë thonë që mos keq kuptona, nuk është diçka që ne kum pa, nuk una me konstatu, vetë se ka pas shumë raste që kanë treguar të fëmijëve të tillë. Pra, mund t'rregojshin për familjar, ta zonë një kushëri pak më lart e ka pas një fëmijë të tillë, jo kanë fëmijë që kanë qenë shumë të gjallë, shumë të shpejt, por nuk e mbrin, por nuk jetojnë shumë shkurtër, edhe zakonisht kur i shat dikush tjetër. Thuhet që kanë aftësi të veçanta, kuptimin edhe të fluturimit, kam dëgjuar raste të tilla, e di që do këtë absurde 2025, mi thonë diku na njëri fluturon me krah. E kuptoj çfarë është dëshmë. Zonë ka krah dhe fluturon, nuk e di për çfarë krah po folim atë. Asnjë nuk e di pa e po, por pyetja ime është nëse kanë eksuar raste të tilla, a lindin këta fëmijë sot? E qartë, por nuk do doja ta vazhdoja bisedën me juve, zotri Prena, në këtë moment, sepse ka pasur shumë edhe personazhe nga historia e mitologjia jonë, të cilët thuhet të kenë lindur në këtë formë dhe për këtë çështje kemi të ftuar edhe zonjën Xhafaj, ajo mund na tregoj prej disa prej tyre. Zonja Xhafaj, ju keni bërë edhe një postim dhe madje e lidhni me këto foshnja edhe figurën kryesore të identitetit shqiptar Skënderbeun. Cila është e vërteta e ndërlidhjes këtyre gjërave? Tani, këtë të vërtet nuk e kam thënë unë, por është një studim, është nga një institut i bërë, dhe jo gjithçka shkruhet dhe jo gjithçka thuhet, dhe jo çdo gjë që ka krah është angel. Fjala dragua është vendosur nga pikërisht nga kundërshtarët, sepse kur dikush lufton, nuk është se lufton me stojnë e vetë. Jo, për shkak të formës së krave, besoj më shumë kanë aluduar, se ashtu ishte supozuar. Forma e krave ka shumë rëndësi, por për këtë mendoj se duhet ishte vetë nëna, e cila duhet të jepte ndonjë intervistë, besoj, sepse ajo ka parë formën e krave në këtë rast. Dhe gjithmonë më pak lindin fëmijë të tillë, por doja të fokusohesh atë një shprehje shqiptare, që është puro shqiptare, që përdoret edhe në ditët e sotme, që thuhet trim me krah. Edhe gjithçka që ne kemi, gjuha që ne kemi është simbolike dhe përfshin këtu të vërtetën para historike apo edhe të gjenezës tonë. Trim me krah, do më thënë që kjo përfshin vetëm meshkujt, sepse meshkujt janë ata të destinuar që të mbrojnë fizikisht territorin, femrën dhe gjithçka që është këtu në tokë, sepse femra i përket tokës dhe nuk kemi parë kur as në piktura dhe as në një vend tjetër që të ketë një femër me krah në formë angjeli, por janë të gjithë meshkuj. Kjo shpreh do më thënë janë shumë të lashtë popullit ton, po ashtu edhe të gjenezës, të cilën e kemi të shprehur në flamurin Kuqezi, që nuk është vetëm një shqiponj, por është një trup me krah. Pra ka logjik pra pak saj edhe flamuri kombëtar?
Ka një logjik, ka një domethënie, sepse ai simbol nuk ka vetëm atë domethënien kuqëzi, por ka shumë mistere brenda. Vet fakti që nuk është një shqiponjë fikse, por është një formë, një siluet. Por e kanë edhe popull tjerë pranvera të njëjtën shqiponjë. Të njëjtën shqiponjë, jo. Ai simbol është vendosur për arsye të përshkrimit të diçkaje, nuk është vendosur vetëm si fakt që të personifojë një gjë. Po. A mundesh me tregu me çfarë baze të lutna, sepse me çfarë sa kom dëgju prap nuk una me konstatu kur gjopë, me çfarë sa kom dëgju për rasteve të tilla, fëmijët nuk jetojnë gjatë. Te Skënderbeu ka jetu goxha më gjatë, kështu që çysh mundet të balancosh ata? Madje e kanë parë edhe të tjerët, e kanë parë. Nëse ekziston teza që këta nuk duhet të shohim, Skënderbeu është parë. E cilat kanë qenë aftësitë mbi natyrore të Skënderbeut. Se supozohet që fëmijët e tillë kanë fuqi mbi natyrore. Atëherë, nuk kam thënë Mi bosh shqiptarët bashkë. Ta dëgjojmë pranverën. Nuk kam thënë që Skënderbeu ishte dragua dhe ishte me krah, askush nuk ka ndonjë dëshmi për të, por do t'ju citoj një diçka nga një institut që është bërë që është muze, që është te Muzeu i Prishtinës, edhe nuk është se e ka marrë apo thënë nga koka ime. Kështu që mund t'ua citoj tani në moment, më fal, vetëm një sekond, se koha televizive është ndryshe dhe isha pa përgatitur për këtë që t'ua dëshmoj me forma të tjera, domethënë. Por nuk kam thënë që Skënderbeu ka krah apo ishte dragua, sepse thash termi dragua ka shumë të bëjë me kundërshtimin se kë lufton, nuk është thjesht një term që vendoset nga ai që lufton. Dragoi në të vërtetë është simbol i flakës dhe populli shqiptar ka simbol flakën dhe zjarrin sepse jemi në Ballkan edhe duhet të dimë që elementët toksor janë zjarr, tokë, ajër, ujë dhe ne jemi zjarri, përfaqësojmë atë element. Kështu që gjithçka ka nisur nga ky element nëse marrim në planin toksor. Por nuk kam thënë se ka bërë Skënderbeu, domethënë e kemi parë me flatra apo gjëra të tilla. Po, e qartë, po edhe gjithashtu sinonime të tilla i vishën kryesisht herojve të ndryshëm. Atëherë, nominimet thash vendosen kryesisht nga kundërshtarët. Dragoi në vetvete ka një Por edhe nëse është një duket më shumë çështje simbolike se sa çështje. Ja, po atë thot edhe zonja Xhafa, që është çështje simbolike. Mirë e kuptojmë çështjen mitologjike, çështjen simbolike. Këtë sepse nuk po e gjej për momentin, që është e thënë diku tjetër. Po t'japim pak kohë pranvera, po kalojmë tek ginekologu. Kalojmë tek zotri Prenaj. Zotri Prenaj gjithsesi se këto çështjet mitologjike për t'i kuptuar më shumë ne shkojmë nga shkenca dhe pikërisht ja fillua me gojdhëna mitologji dhe po ndalim tek pjesa e tretë e kësaj interviste që është shkenca. Si shpjegon ajo këto gjëra? Nuk ekzistojnë. Domethënë fëmijë tillë të lindëm nuk ekzistojnë, thjesht nuk ekzistojnë. Ekzistojnë fëmijë që kanë domethënë keqformime të ndryshme apo edhe smundje të ndryshme të lëkurës, të cilat mujnë mu dokë se edhe na mi e mërtu si një shpend, ose si një po thojmë një peshka, një diçka, po në vetë vete, për shembull një fëmijë me flatra nuk ka ekzistu. Po lindin beba ashtu të shëmtuara që mund të kenë? Po, na lindin me keqformime të ndryshme, po sot ashti nuk lindin shumë me keqformime të ndryshme, sepse e nalëm, domethënë, kryna një abort ose një lindje të parakoshme, nëse është që e fëmijë në kompatibil me jetën e dina se nuk ka me jetu, kështu që e përfundojnë shtatzanin që aty nuk e lajna për me lindje. Zhvillimin e tij. Mirë, po jo. Pra lindin fëmijë me deformime të tilla. Lindin fëmijë me deformime, po nuk janë për shembull e pash tamam fëmijë me flatra. S'ka lind kur fëmijë me flatra. S'paku prej se mohet me në shkencë, të shënu diçka se ka shkru dikush në shkencë, ajo nuk ekziston fëmijë me. Për çato dhe dashta me pyet nëse kena pa ndonjë të fluturuese në formë madhore prej tyre. Po me u dukën, shumë kurioz çush mundem me ditë, po pyet veç për ignorancës, çush mundem me u dukë çta krah, pse njerëzit po i quajnë kraj, po nxojnë krave, kanë formë. Për shembull ka, jo, A janë këto shpatullat më të nxjerrura apo si se kjo është paramendimi joni, a? Smundje të ndryshme të lëkurës, ku kena zgjatime në pjesë të ndryshme edhe ata hije dritë mujnë me të dhanë atëherë. Pra lëkurë varur, po i bie kështu. Lëkurë varme, cila ne i thojna është, okej, u ka do këtë si. Unë e pyeta edhe ChatGPT për këtë çështje, se sot është referenca kryesore për gjithë ne. A ekziston fëmijë me krah apo bebet dragua? Po, thot jo, po nëse thotë që unë di raste të tilla, pak të mund shumë ka dhënë, por kur i kupton po ndi raste të tilla, thotë ka dalë se unë e pasin të vërtetë se nuk është mbulum mjaftueshëm. S'po përcaktohet edhe ChatGPT, por në fakt unë se kam bërë këtë pyetje në dytë,
dytë, thot ju fëmijët me krahas si zoq ose bebe dragoj nuk ekzistojnë në realitet, këto janë krijesa fantastike që i takojnë mitologjisë, prallave dhe letërsisë imagjinare. Por pranverë se edhe unë u bëra shumë kurioztare të pyes edhe familjarë të mi, njerëz janë madje kemi insistuar shumë që në të studiot kemi një grua më të moshuar që mbase mund ta ketë përjetuar një gjë të tillë, dhe shumë kush më tha që kjo ekziston vetëm ndër shqiptar, sikurse më the ti. Po, sikur ju kam thënë që kjo ekziston vetëm të shqiptarët sepse do më thënë sipas simbolikës dhe mitologjisë, ne cilësohemi si populli dragua. Do më thënë, kjo i bie që të na kenë cilësuar kundërshtarët, sepse dragoi në të vërtetë nëse shkojmë në gjenes, fjala dragua, ne themi dreq apo drago, apo do më thënë edhe kur mallkojmë themi shkofsh në dreq, duhet të jetë vendosur nga ndonjë kundërshtar i yni dhe jo më kot edhe Skënderbeu është cilësuar si i lig apo tentohet që kohët e fundit të cilësohet si ose të zbehet imazhi i tij dhe statusi i tij dhe të bëhet si i lig apo si figurë jo e këndshme, por në fakt nuk tregon asgjë të pakëndshme përveç se ka ardhur të marrë atë çfarë i përket. Është interesant për mua pa dhe zanafillën, thonë, atin ku është zanafilla e krejt shtynë tregime, pra në qoftë vesh mitologji dhe janë histori kojore. Që ekziston edhe sot trim me flet. E keni shqip, e keni për çdo ditë çdo nën shqiptare vjetër apo e kohëve tanishme e thot atë. Tani unë ju dërgova atë. E kemi, po, dragoi i Arbëris. Po, edhe mund ta citoni që është Instituti Albanologjik i Prishtinës që ka cilësuar të tillë dhe ata e personifikojnë si dragua në të vërtetë, por unë nuk mendoj se ka qenë ajo formë dragoi siç thuhet aty. Pra kanë hulumtuar për këtë çështje, se thuhet këtu dragoi i Arbëris, një ndër besimet e lashta dhe shumë të përhapura të shqiptarëve është besimi në lindjen e fëmijëve dragojnë. Këta fëmijë kanë një shenjë nën sqetull dhe shquhen për shkatësi, shëndet, zgjuarsi dhe trimëri të jashtëzakonshme. Trimëria e rrallës Skënderbeut në popull shpjegohet me paraqykimin se ai lindi dragua, kur ëma e Skënderbeut, Vojsava, ishte me barr me të, ndroi se do të lindë një dragua. Pra, kjo bëhet një burimin e ka nga gjurmët albanologjike, folklor dhe etnologji. Pra, është në folklor, nuk është shkencëtarisht e vërtetuar, megjithatë. Shkenca ka lindur duke studiuar këto fenomene dhe nëse nuk ekzistojnë këto fenomene, nuk ekziston as shkenca. Kështu që fjala shkencë nuk ekzistonte përpara mitologjisë. Por që shkencëtarët janë shumë të vonuar. A ka sot dyshime të tilla, ta zëm se tash nëse natyrisht as ju, po as në këtë kohë që po flasim, as nuk ka mbas edhe s'ka pas ginekolog, po edhe s'ka qenë kulturë të shkohet të mbas. Po, dhe është vështirë të nxjerrët paralelja me këtë periudhë që po flasim. Por sot, me që dhe pranvera na tha që rastet kanë shkuar duke u ralluar, atë ka ra, nga përvoja jote apo kolegëve të tu dritan që të ketë anomali të tilla, Na i kuptojnë edhe i marrën vesh mrena 2 orëve krejt ginekolog nëse lind një fëmijë me një bëhet lajm. Bëhet lajm, kështu që do të thonë anomali ka. Anomali, smundje ka, se ato janë ekzistojnë. Krejt është të çështja e emërtimit qysh na e emërtojnë. O shumë fakt për shembull se e thash edhe me e pa me sy doket edhe i thojnë na fëmijë peshk. Edhe me e pa, kur e shet dikush, i thojnë sikur peshk është. Po ai nuk është se ka lind peshk, ai është fëmijë. Po e ka një smundje të lëkurës e cila është që është për ja jep trupit edhe doket në formë, kur ta përshkruajnë ana me goja me krejt, doket sikur një peshk. Por në realitet ajo është një smundje e lëkurës, cilën e kena emërtuar ashtu si fëmijë peshk. Kena edhe smundje tjera si emërtojnë me emërtim me çokoladë, po ku ka për shembull smundje çokoladë. Nëse s'ka çokoladë, po për shkak të ngjyrës ja kena gjitë një emën çokoladë dhe pe vazhdojnë aty. Qartë, po, mos me barazu logjikisht pse i vishën atribute që ka të mëdha si zgjuarsi, shëndet, e trimëri, dikuna që ka një anomali ose një mutacion gjenetik. Pra se njerëz që janë të sëmurë. Nëse kthesh në kulturën tonë, Agon, na e kena një tendencë që gjithmonë më të ligën dhe më doptin me tentume për krah, me afru, edhe kjo është një farë forma se çish ka shpreh. Mim shef, na kena rast kur para 40 vjetëve, para 40 pe marr hiç më larg, para 40 vjetëve, paku se hiç kena një se mundet mu ka një fëmijë po thoj me Down syndrom. I cili është një fëmijë krejt normal dhe jeton normal, po para 40 vjetëve ka pas emërtim, ëh?
emërtim ka pas, për që ata nuk e kanë lënë medalë as jashtë, ata kanë majtë krejt mrena se çdo gjithçka dhe e kanë mshef. Do thonë, ose tentoj na si popullat mi mshef gjanat, sidomos të shkëpjesa e smundja, ose tentoj na mi kthy në një mitologji për mu do se leso është normal, po është diçka shumë bi normale. Me e bani njerëz të sëmur, është, domethënë po thoni që edhe Skënderbeu edhe shumë figura të tjera që kanë qenë të zgjuar kanë pas ndonjë lloj sindrome. Sindromat janë shumë të vonshme. Me kena kriju ndryshe se thash me të këpëtën. Skënderbeu është u dasht na edhe Muskoft kanë që ashtu, Skënderbeu u dasht me kriju si një njerit jashtë zakonshëm se na ka prinjë. Ka qenë, se ju nuk janë vetëm shqiptarës që kanë deru Skënderbeun. Edhe Muskoft kanë u dasht me bon. Historia e njësi në dishka. Ka shishe, ka vepra, ka opera për Skënderbeun, kështu që është realitet. Vjen keq që e vlerësojnë më shumë të huajt se sa Si ka thonë kush është smut Skënderbeu. Fakti që ne kemi bërë mite, zotëria thotë që ne kemi bërë mite njerëz që kanë pas probleme, domethënë i bie që Dritoni e shpjegoj si ndodh zakonisht, a? Janë të çmendur dhe ne i japim vlera. Kryeministrat që kemi tani për shembull. I bie që ata janë të çmendur dhe ne i bëjmë mite. Kështu që nuk e di ku duhet bëjmë dakord. Po mirë, zonja Xhava do ta bëjmë një pyetje. Kaligula për shembull që as nuk ka qenë mit, po ka qenë i çmendur në një farë forme, a? Atëherë i bie që njerëzit adhurojnë të çmendurit sepse i bie që diçka nuk shkon me njerëzit. Jo vetëm ato që është i çmendur. Po pse s'lindin më fëmijë të tillë pranver? Ana jep këtë përgjigje. Po sepse nga epoka në epokë, domethënë ne shikojmë që trupat shëndeti, toka varfërohet edhe njerëzit shpirtërisht varfërohen edhe po ashtu edhe fizikisht, domethënë nuk kemi më të njëjtat vlera ushqimore apo shpirtërore. Duhet shikojmë që çdo gjë vjen në dekadencë, nuk kemi më të njëjtat ritme energjie. Po njerëzit duke njësoj pranver, edhe tani, mbasi kanë qenë më të shkurtë, atëherë tash janë më gjatë për shkak të keq ushqyerjes, dallimi, po njëjtë dukemi, njëjtë ushqyerje kemi. Edhe fuqia, edhe shëndeti kanë ndryshuar për fat keq, nuk është më. Nëse krahasojmë jo më larg se 50 vite më parë, brezat më përpara ishin më të fuqishëm dhe më të shëndetshëm. Po themi për ata që ishin të shëndetshëm dhe gjenetikisht, nuk po themi për ata që kanë bërë mutacione apo kanë kryqëzuar sojën e vet apo kanë bërë Por është rritur jetësia. Paraprakisht thotë se këto fushnje janë vetëm në mitologjinë shqiptare, ndërsa tani po vjen edhe një mesazh tjetër nga një koleg joni, i cili thotë se një gjë e tillë thuhet edhe për Drakulën, pra mbreti roman i cili krahasohet me se pak a shumë ka pasur madje janë Shunjadi dhe Skënderbeu kishin edhe një betejë me kontin Drakula. Po, fjala Dracula, domethënë nga vetë ai mund të ketë pasur flatra të tjera dhe nëse flasim për Po s'ka qenë shqiptar. Po mirë, do dilja pak të Agoni. Agon po e bëjmë kështu në formën tonë pak, edhe më shoh beza me reaksion se si patën. Në qoftë se Skënderbeu është vizit është Dragua. Kush është ai Dragoi? Sinqerisht nuk e di se unë në Hala nuk e kam një përgjigje definitive me gjithë respektin për të dy palët, më rrit Hala nuk kemi bindur as pe njënës as pe tjetrës, sepse është diçka shumë e koklavitun, sepse në rast që nuk ka asnjë të vërtetë këtu, atëherë ç'është nuk mundemi me asgjësu përvojën e shumë grave cila ata bëj pyetje ndryshe. Pra, cilin prej personave të famshëm që njëti kishte dashur m'ia hek maicën me pa është Dragua nuk është. Skënderbeun. Tham Skënderbeu. Nuk është asnjë në nivelin e tij është ta. Jo nuk e di, sinqerisht nuk e di, është diçka që mua për veti po më konfuzon. Mirë, unë do t'i bëja thirrje kujdo që po na sheh në këto momente, që ka pasur, po e ka me seriozitet, që ka pasur një përvojë të tillë në familje, sepse ne u munduam dhe mbase mund ta ketë më afër me breza, mos jetë edhe shumë larg, të na lajmërohet në numrin zyrtar të Klan Kosovës, pra 038, e shihni zatyrisht pas pak do e vëmë në ekran, sepse na duhet një rrëfim për këtë. Do të thonë, për mua ka pas 038 76 80. 40 persona që mund paktën kanë rregu për një rast që kanë dëgjuar. Tash unë nuk mundam me asgjësu përvojën e tyre. Nuk mundam të thonë jo çka po thoni jo është e pavërtetë. Nuk mundesh me boç ato, sepse secili ka një janë shumë të bindur njerëzit që flasin për këtë. Janë shumë të bindur që anë shkencore, shpjegim shkencor nuk ka, por ndoshta jo detyrimisht duhet me pas për me qenë e vërtetë. Po në realitet atëherë pse humbën këto bebe? Dhe sirenat. Sigur për sirenat, pra nuk ka anë shkencore, por mitologjia i shpjegon se ka. Jetojmë në një epokë tjetër dhe në çdo epokë njeriu pëson transformime. Ne po shikojmë transformime 100 vjet nga tani, e jo më dekada apo shekuj përpara.
Kështu që transformimet ne I shikojmë tani anomalit, ne po I marrim si të mirëqëna dhe kjo nuk është fare normale për shumë. Pra, ju thoni se kanë ekzistuar sirenat dhe me evolimin e njerëzit ato përfunduan, nuk u zhvilluan më shumë. Nuk dua të flas për shumë figura mitologjike, por atë çfarë mitologjia jon pasqyron si kulturë, si tradite dhe çfarë realisht ka ekzistuar në gjuhën tonë, e ke të cilësuar në simbolikën tonë, është e cilësuar që kjo ekziston. Tani për çfarë do shpiknin diçka që nuk ekziston. Pra, 038 76 76 0 është numri. E keni poshtë ekranit, shikues që po na shihni, mbase do donim shumë, mbase nesër mund ta kishim një rrëfim nëse na lajmërohen njerëz të tillë. Pranvera se ndërprema pranverën, të lutem, por vetëm korrespondoj me grafikën poshtë. Patët diçka për të shtuar? Po, isha në kontekstin që për çfarë duhet të shpiknim filma, libra dhe gjithçka, një histori të rreme kur ajo nuk qenë ka e vërtet. Domethënë I bie që të mohosh historinë e njerëzimit, fillesën. Po edhe librat fiktiv kanë histori fiktive dhe janë shumë të... Nuk kam se të ekzistoj, kanë një bazë reale, nuk kam se të ekzistoj nëse është gënjeshtër, I bie që të mohojmë gjithçka. Po, kanë bazë reale me premisa mitologjike dhe kjo bën pastaj fiksionin. Historia e njerëzimit, paktën ajo që mësohet detyrimisht në shkolla, nis me fjalën mendohet se, nuk thot asgjë të sigurt, thot mendohet, domethënë nuk ekziston, por mendohet se, sepse nuk din asgjë. Po, këtu keni të drejtë, por gjatë gjithë kohës përderisa po flisni zonja Gjafa, e kemi edhe doktorin Zotri Prenaj I cili po reagonte. Zotri Prenaj jemi në momentat të fundit dhe normalisht duam t'ja japim vullën shkencore krejt këtij muhabeti. Unë do me të tregu kështu për shembull rastin e fundit ku unë kam marrë pjesë personalisht në lindje me një anomali shumë të madhe. I ka nashta 8 vjet, arsyeja është se pacientja e ka ditë se fëmija nuk ka mi jetu, e kena propozu se ajo shtatzani do të mu përfundu edhe nuk I ka interesua ajo pjesë, ka thonë unë du me lindë dhe s'ka tjetër. Momentin e lindjes, okej, e kena ditë se u shkon përgadit krejt që shko më shkua edhe jeta e asoj foshnje edhe normal se ka eksitua ajo foshnje. Me bana me e pospana shta me sy, dikush tjetër, sidomos se nuk ka një huni, nuk I din diagnozat, edhe tutet. Ta ma në kuptimin e plot fjallës. Po, tashti, kretë është qëllimi a jena ti lona sot me lind me qëto anomalia jo. Kjo pjesa tjetër, 23 kromozome janë nanës, 23 babës, nuk mundet mu qivdzu dikush tjetër me njeri me njeri, nuk mundet lisi me njeri. Mirë, kur super, Zotri Prenaj tash po flasim kur jemi te kromozomet, shumë mirë, po flasim pak edhe për mbi ngarkesat kromozomike, sepse pikërisht prej atyre pastaj na dalin në pa krejt këto mutacione gjenetike. A mund është pak me u shpjegu atyre që po na ndjekin se si ndodh, domethënë deri te nxizja e këtyre vezëve apo ovullave, të cilat kanë mbi ngarkesa gjenetike njëra me tjetrën, ose tek përputhja mbi ngarkesave. Okej, tashte, ato kanë mu ba bashk. Edhe fillimi fillen mu nda. Edhe zinxhirin në një moment caktum, një pej pjesëve zinxhirit, mundet mu nda gabimisht. Ajo është thjesht ndamje e gabushme, se nëse na I marrëm 1000 raste, edhe pi 1000 raste, 9999 ndahen mirë, vetëm një në krejta zinxhir ndahet keq, ajo është një rast specifik. Do të thonë, ndamja e gabushme e një pjesët caktumet një kromozomi mundet me na çu neve te çato mutacione. Atëherë qysh kanë mu shfaq vizualisht çato mutacione, na kena mja u dhënë emën dragu ose diçka tjetër, a flora. Doktor, përpara se të nisëje studime, ta zëm në fëmirin tënde të hershme, kështë dëgju për raste tilla? Po, për shembull, na e kena rastin e mënova ma herët, e kena pas këta që që ka më hupe emni i tina, Muja dhe Halili. Do thonë, qizmja mujes i ka pas 7 shek gruni ka nëzonë, dikun rrëth 500 kila qizmja mujes. Kur ka gërhat natën, 7 katune thët ka ra tërmet. Edhe kronik është na e dim shkëncaresht se qysh bjen tërmeti. Qysh mujti muja me në qu tërmeti. Simbolika që duhet të kuptoni. Një shembull tjetër është Gojdhënat, miti, zonja Gjafa, miti në Kosovë thot se edhe Azem Galica ka lindur me këmish.
për arsye se nuk e kapnin plumat. Nëse Azem Galica mos e na te përmend, ka vdekë në fshatin tam. Unë kam folur shpesh për këto dhe më vjen kështu keq ti përsëris, por kam bërë edhe një emision enkas vetëm për këtë fjalën me këmish. Tani ekzistojnë disa lloj mbrojtjesh energjetike. Fjala me këmish është ajo cipa që doktorët e njohin si ajo që rrethon trupin para se të çajnë ujrat. Ajo është cipa energjetike që rrethohet nga energjia e nënës dhe mbron gjithë jetën. Faktet tregojnë që fëmijët që lindnin në shtëpi ishin me atë cipën të paprishur, të paçar, domethënë, dhe lindin ashtu dhe energjetikisht ishin të mbrojtur gjithë jetën. Pastaj ajo pjesa tjetër që ka të bëjë me krahët e këto, dhe të gjitha këto janë çështje si me thënë, okulte, nuk janë për të gjithë njerëzit që të dinë dhe të studiojnë, sepse në shkollë dhe në shkencë dhe kudo që ne çfarë do lloj shkence të ndjekim, jemi të kufizuar, nuk mundemi që të dim. Tani, unë nuk po ju them njerëzit që studioni shkencat okulte, por të paktën informohuni përpara se të dilni në përfundime, sepse jo çdo gjë që na është thënë është sikur na është thënë, dhe jo gjithë bota do jetë kështu, do vazhdoj të jetë po në këtë lloj ritmesh, do transformohet gjërat dhe do dalin në patë të vërteta që ju vetëm do kush e di se ne çfarë transformohemi në shekuj tashëm, por sot e mira është që ka evidencë. Po, dhe sot na besojnë që dhe ne kemi ekzistuar në këtë formë. Do ta rikthejmë edhe për fund super aftësinë e Skënderbeut. Mi bosh shqiptarët bashkë. Kjo ka qenë super aftësia. Vesh Latra dragoj për këtë çështje. Një koment për mbyllës Agon Rexhepi. Në menej që nuk duhet me pas mbi vlerësim të dijeve, pra nuk unë me thonë që dija shkencore është më rëndësishme se ma e duan se sa dija popullore, të dyat i kanë arsyet të veta pse ndodhin çush ndodhin, njëra eksion para tjetrës, dikon është njëra muret. Dhe këtu ndohet njerëzimi, ata që beson shkencës. Pra nuk unë me nënvlerësu inteligjencën e dikuna veç të zgjedh me besu në një mitologji, në dije popullore, njëri që nuk e mbi vlerësojnë inteligjencën e dikuna pse beson në dije shkencore. Menej që janë lloje të ndryshme të dijeve, njerëzit evolime të ndryshme, shoqënia ndryshme mundet me anu herë të tjetra, por që që nuk duhet më krahasu detyrimisht ose më mbi vendosur me tjetrën. Për mua është çështje cilës nuk di më dhan fund, më vjen keq që nuk ka histori gojore të shkruar dhe të evidentuar mbi këtë çështje. Menej që njerëzit që besojnë që kanë pas fëmijë të tillë, është mirë janë rujt për vojën, pra me pas të shkruar, me di çka do të qysh zanafilla, e kur ti kemi raste specifike, masë mund me pas edhe versionin e shashit. Po kena rastin specifik me aftësitë jashtëzakonshme këtu në studio. Kush mund me fol më shpejt se ti? Nuk e di. Unë ja afrona pak. Mirë, poshtë ekranit njerë ju lutëm na nxjerrni numrin, do donim shumë të kishim rrëfimin e dikujt prej jush që na shihni këto momente, qoftë në ekran, qoftë në YouTube, nëse keni dëgjuar për një rast të tillë në familjet tuaja. Me që u hap kjo temë, pse jo ta kemi rrëfimin e dikujt që kush e di se si ja kanë transmetuar mbase këtë rast. Doktor? Unë jam të shkenca, definitivisht të shkenca, të që ajo se e shot, të që ajo se e preki, me që ata cila merë nga përdet. Pra të arsye kemi kështu, pra merë nga përdet e shot, do me thonë e shë një fmi me një dorë, e shë një fmi vetëm me një gesht, e shë pas njën në dorë, e shë me problemet ndryshme, me qëto se jena ti i thirë në shta flatra, qëto gjona, edhe ata shihen. Jëna besoni një veç kur të shetë dikon të fluturu. Por realisht që ajo është të vërteta kur është shetë, në realitet që ajo kur është shetë është të vërteta. Se na nëse një shtend jena te po të fluturu, jena te po jena te ditë se fluturan. A nëse një njerë jena të thonë se filani fluturan, po se kena po kur të fluturu, edhe mundet më së po në vërtet. Më vjen keq, atëre duhet t'ju theksoj sepse kam përsëritur dhe nuk më pëlqen ta përsëris veten. Njerëz të tilla, forma të tilla ekzistenciale jetojnë jashtë kohës dhe ka pas raste që koha edhe ndalon në raste kur këta njerëz janë në veprim, apo moti transformohet, apo pësojmë ndryshime që njerëzit nuk janë gjithmonë të ndërgjegjshëm dhe të vëmendshëm për të parë fenomene të tilla, sepse thash janë të kufizuar brenda një kohe tjetër. Dhe në të njëjtën kohë që ne jetojmë, ekzistojnë edhe gjëra të tjera, por jo që ne të jemi në të njëjtin nivel për t'i parë ato. Kështu që s'mund të shohim më ato që kemi parë në mitologji që fluturoi ky apo ai, edhe fakti që lufta e Skënderbeut ka qenë e çuditshme, pavarësisht se ai në numër ka qenë i vogël, tregon suksesin e tij hyjnor. Pramira Gjafak, na nxitu të kishim sot këtu në program. Të faleminderit shumë që ke pranuar të jesh me ne. Na duhej një këndvështrim ndryshe natyrisht në këtë diskutim. Do të presim prapë dashur. Edhe e di që do të jesh javën tjetër në Prishtinë, dhe pse jo në fizikisht. Faleminderit. Faleminderit Pramira. Agon? Vesh më ka shru dikush një javën, për më thëtë që një dy prindër që janë gjallë, që kanë pas fëmin, supozivisht me flata rregojë, për thëtë që më në pas interesim për me nda përvojnë e tyjnë me në moment të dytë.
Do ju presim, do ju presim E që atëhem mund me diskutu, unë tash nuk di çka bënoj për këtë çështje. Mirë, Agon, tuaje, t'lutem, do ta jap numrin tim për njerëzit dhe do tonim shumë t'ju kishim këtu për këtë rrëfim. Agon Exhipi, faleminderit shumë që na ke intriguar për ta ushqyer këtë temë edhe më shumë, sepse kanë qenë postimet e tua që më nxitën që të punojmë këtë drejtim. Faleminderit, mos na harro. Driton Prenaj, gjithashtu faleminderit shumë për këndin mjekësor dhe shkencor që alla krejt bisedës. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë që nuk u tundove nga idetë këtu. Sara Kolja